Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar teleshikues, paqja, bekimi dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju dhe mirë se vini në takimin e radhës me programin Nën Hijen e Ramazanit. Se radhë nga ky program kemi temën që ka të bëjë me gjetjen e Muhamedit alayhisalatu sallam në veten tonë, në veten e besimtarit, do të thotë në vetë besimtarin. Për këtë temë kemi të ftuar në studio dhe do të na flet mysafiri ynë Nezhmedin Ademi, imam në këshillin në bashkisë islame në Preshev. Mirëserë dhe të fëndi. Mirëserë dhe më falem dhe për ftesa. Fëndi dhe ashtu që ju që ju përgjigjët ftesës, është një knasi për neve që, jemi, që ju kemi në studio, dhe do të kishim filluar me njëherë me pyetjen e parë. Kush është i dërguari? Dhe pse muslimani du të di për të dërguarin e Zotit, për të dërguarin e Allahut? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu, wa salamu ala rasulillah, falëndërimet i merit Allahu i lartësuar, atë adhurojmë mbështetjen ndihmën gjithmonë prej Zotit fuqiplotë kërkojmë. Natyrisht salavatet, selamet i apërcjellim të dërguarit tonë Muhamedit alayhi salam, familjes tij, shokëve tij, ata që pasojmë lutim Zotin që edhe na ta pasojmë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pëftë nga rastit të dhe të adhurojmë muajin e shejt Ramazanit. Lutim Allahun xhaleshanuhu xhala xhalaluhu për agjerim të lehtë, të frytshëm dhe të begapshëm. Me qëllim që inshallah do të na shtohet devotshmëria dhe të gjitha ato vlerat e tjera të cilat Ramazani i sjell te besimtari. Tani pyetje për profetin Muhammedin alayhi salatu vesselam ose për profetet në tërsi, ne e dimi se në platformën besimore islame ose ajo që quajmë kushtet e islamit, në mesin e tyre një nga kushtet e besimit është edhe besimi në profetin e të dërguarin e Allahut të lartësuar. Domethënë është një shtyllë në vetë e besimit, është një institucion vetë brenda platformës së besimit islam, besimin në profetët e Allahut të Allahut të lartësuar. Fjala e Allahut, ideja, koncepti i fesë i cili ofrohet njerëzve si mësime hinore, mbetet në librat e shejta. Mirë po, ato kërkojnë ofrim, sqarim dhe komunikim pak më të përafërt me realitetin njerëzor, me shoqërinë edhe njeriu. Këtë realitet të fjalës së Allahut të lartësuar e ofron në realitetin njerëzor profeti. Pra ato ekzistojnë profetet, të cilët me një farë mënyre urtësinë hinore, dritën e Allahut të lartësuar, njerëzve u afrojmë me realitetin njerëzor, si qenje njerëzore që shë. Si përqus, do më thonë. Si përqus, se qenje Allahut të lartësuar është qenje shumë e lartë. Dhe komunikimi i jonë drejt për drejt me Allahun e lartësuar, si krijes, me krijusin është i pamundur. Dhe për ta lehtësuar këtë komunikim dhe për ta ofruar këtë të realitetin njerëzor në shoqëri dhe pasta njerëzit për të jetuar me atë realitetin e mësimeve hinore, do më thonën, për këtë përqus, si po thonë ju, është profeti. Dhe për këtë janë profetet. Nëse mund të thonë, më një simbolik, është ambasadorët e Zotit, nëse në lejohet në tokë. Sepse ata e përfaqësojnë më së miri, më denjësisht, me besnikëri, me precizitet, të gjitha këto janë sifate, cilësi për të qenë një profet. Se jo gjithë kush mundet me qenë pejgamber. Pejgamber është ajtë të cilën Allahu e zgjedh vetë. Për shkak se Allahu i lartësuar e din më së mirti se kush më së mirti mundet me e komuniku dhe mbi supët e tyre me e bartë me mesazhin e profetit. Pse duhet të dim tash për profetët dhe pse duhet të dim për profetit? Po duhet të dim shumë, sepse jo të gjithë profetet në misionin e tyre kanë pasur të njëjtën ngarkesë. Ata kanë pas ngarkesë komunikimin e shpallës, por nga pesha dhe rëndësia disa janë veçu në jetën e tyre me vështërsi më të mëdha dhe roli i tyre në histori ka qenë më i madh se sa i disa profetëve tjerë. Prandaj kemi tash nuk po himi shumë detaje, kemi profet Resul, kemi profet Nebi. Ata që janë Resul, emanetin e kanë më të rëndë dhe përgjegjësia e tyre është më e madhe. Mos harrojmë se ka profet të cilën me misionin e tyre e kanë ndryshuar historinë. Ballafaqimi i profetit Ibrahim me Nimrudin, një figurë shumë e madhe, me të cilën ballafaqohet dhe shifet se deri ku do më thonë është roli i profetit edhe në ndryshimet shoqënore. Ballafaqimi i Musës alayhis salam, nëse mësojmë si profet, me po me faraonin,
Musa alejhiselam i jep fund një dinastie 20 vjeçare të faraonëve të cilët ishin në atë kohë. Dhe jo çfarë do dinastie, por dinastie e cila kishte ishte superfuqia e botës në atë kohë. Nëse flasim për profecinë, për pejgamberllëkën, të themi më mirë, të Muhamedit alejhiselatu vesselam, Muhamedi alejhiselam ballafaqohet, si do ta shohim edhe më vonë, dashte me dy perandorë të botës, me të cilën ishte ndajtur bota atëherë, perandoria persiane dhe perandoria bizantine, romake. Çfarë të themi tash? Pse? Po shkak se misioni i profetit me një farë mënyre është ana e të drejtës, është ana e të shtypurit, është ana e atyre të cilët i bohet pa barazi, dhe këtë rast përveç kumtesës të cilët ata ja shpallin njerëzimit si mesazh i Allahut të lartësuar, ata ballafaqohen edhe me historinë, ata ballafaqohen edhe me padrejësit historike të cilët popullit i shkaktojnë zullume të ndryshme. Dhe me një farë mënyre në misionin e tyre ata ja kanë dalë edhe me sukses. Prandaj e dyfisht është nevoja për me njoft profetin si kusht i besimit ton për mes cilëve ne e plotësojmë mozaikun e islamit rreth njohurive se kush është feja, sepse bartin mesajin, dhe e dyta për shkak të misionit të tyre në tokë dhe balafaqimin me të pa drejtën gjatë historisë, duke u balafaqua dhe me regjime dhe diktatura edhe perandori të cilët ishin në kohë superfuqi. Po, kjo njohja në ndimon neve dhe që të marim si shembull për gjatë jetës tonë kur ne ballafaqohemi me ndoshta me raste jo si të atyre, por në të ngjashme me një aspektin njerëzor, ndoshta. Normal tani, kur flasim kush është profeti tash, kush është profeti? Nevoja ta zëm tash për profetin nëse flasim. Nevoja për profet në jetën tonë të përditshme ne nuk mund të ecim vetë. Nuk mund të frimojmë vetë. Insani edhe njeriu në shoqëri është qenje e shoqërushme, qenje shoqënore, nuk jeton vetë. Ajo duhet të komunikojë me shoqërin, dhe për të komunikuar me shoqërin dhe me proceset, ajo duhet ta ketë një shembulltyr, duhet të jetë një lider. Gjithmonë njerëzit kanë pas nevojë mi shku dikujt në mbrapa. Shoni, fëmia që nga fillimet e jetës së tij duhet ta ketë një mbështetje, dhe e ka mbështetje një lider, e ka prindin, ka babën, e ka nënën, e ka familjen. Shoqënia, pa tjetër se duhet ta ketë një lider, një udhëhec, një model. Edhe proceset shoqërore në shoqëri, pa tjetër se duhet t'i kenë heroj të vetë. Nuk ka heroj më të mirë të ndryshimeve shoqënore se sa profetët, për nga misioni i tyre që kanë bërë dhe s'kan ka bërë. Sepse është nevoja për profet, është nevoja e shembullit edhe e modelit, sepse pa modele nuk funksionon shoqëria. Dhe ta në zbresme të figura profetit ton dhe gjeqin e ti në vetën ton. Ta shohmi pejgamberin a.s. model, ku e ke model? Po ku nuk e ke model? Model se sillet e me të varfrit. A nuk mundin me marrë jetimet model pejgamberin a.s. se si është sjell me jetimet? A nuk mundin na me marrë model pejgamberin a.s. se si u sjell gjatë krizave, kur ka pas lufta dhe gjërat e tjera të kësaj natyre, a nuk mundemi me marrë në model pejgamberin alejhis salam, për me gjetë në vetët tona, që ashtu që ka gjetë vetën në ajë raport me marrëdhëniet familjare, marrëdhëniet shoqënore, marrëdhëniet kolegiale, me sahabët, me shokët, dhe kështu në këtë mënyrë, le kad kane fi Resulillahi usvetun hasene. Dhe jemi të modeli më i mirë i mundshëm, sepse shoqëria nuk funksionon pa model. Dhe prandaj Muhamedi alayhisalatu vesselam dhe profetët janë modelt më të mirë të ndryshimeve shpirtërore. Por ata nëse mund të flasim për rilindjes shpirtëror, atëherë orientimin edhe fokusimin e kanë ata jeta e profetit. Nëse mund të flasim për revolucion dhe ndryshim në shoqëri, nga e keqja në të mirën, nga pabarazia në barazitë sociale, nga ignoranca në diturinë, po revolucioni kulturor, atëherë prapë e kemi, domethënë fokusimin edhe orientimin te profetët. Pse njohuria për profetët? Po shkak se kemi nevojë për modelin. Modeli pa model, pa lider, pa udhëhec, pa drejtues, kur shoqëria s'ka funksionuar. Në këtë rast e edhe në shpalimin e fillesës, zanafillës, ose asaj që e sëmë nga relevatës, shpaljes, hynore,
na du ta kemi model se kush do të na sqaroj neve ato. E kush tjetër pros ato të cilën e ka zgjedhë Allahu, ai është profeti pejgamberi. Do të thotë nevoja është e gjithanshme. Nevoja është e gjithanshme. Rrethana shoqërore historike kur zbriti dërguar Muhamedi alayhisalatu sallam, si ishin ato rrethana? Ju pak kalimti e theksuat luftën me dy perandorive të asaj kohe. Tash po flasim për shekullin 7. Kur ka zbritën pejgamberi alayhisalam, kur ka filluar misionin e tij si pejgamber. Se shihomi rrethana shoqërore historike, çfarë ishin në herë në Gadishin në arabik? Do më thonën, ishin mjaft të vështira. Padrejësit ishin në kulminacion. Por, një pabarazi, një ironës të këtil, një ironës të këtil nuk a thonë se ka qenë në shprehur vetëm në Gadishin arabik. Ajo ka qenë në shprehur edhe në pjesët tjera të botës. Por, ajo që ka mund të, në këtë kohën, do më thonë përflasim për vitin 572, 572, 573, do më thonë pas Isës alayhis salam. Dhe në këtë kohë bota ishte e ndarë në dy superfuqi të mëdha, në edimi, sa për rrethana shoqënore historike, një pjesë të botës e dominonte perandoria Roma ko Bizantine që e përmendët, dhe pjesën tjetër e dominonte perandoria Persiane. Në këtë kohë, këto perandori kishin pushtet absolut mbi shoqënin edhe mbi njerin. Në këtë kohë kishte filluar jeta siç e përshkruajnë historianët, edhe ata menimtarë të shkencave sociale, them, një nga periudhat më të errëta të historisë njerëzimit kur i kishte humbur vlera dinjitetit të njeriu. Njeriu nuk vlerësohej më si edhe njeri. Mandej në këtë kohë flitet për disa historianë, për shembull Elzi është një historian kur flet për kohën e pejgamberit alayhiselam, ai thotë kështu: Evropa në atë kohë ishte një kufom e vendosur mbi dras, e cila sa po pritej të dekompozohej e tëra. Se kofoma në fillim mund të duket që është e kompletume, por nuk shkon pak kohë dhe do të prishej e tëra. Shtu thot ka qenë situata në Evropë, shtu e përkun. Me një farë mënyre, me një fjallë për ta përmbyllur këtë, kishte humbur shpresa se do të i kthehet digniteti qenjes njerëzore. Padrejtësie madhe, sklavri, robri, luftra të vazhdueshme e këtij. Bile, njerëzit e kishin humbur shpresën se ndërhyrjet nga toka, kushdo që të vinte do ta përmirësonte situatën. Dhe në këtë mënyrë, e vetmja shpresë, pse Muhamedi alayhisalatu vesselam në këtë kohë i dërguar, por shkak se këtë situatë të pashpresë, për ta kthyer në shpresë për njerëzimin, do të duhej ndërhyrja qiellore. Dhe kjo ndërhyrje ishte ndërhyrje me pejgamberin tonë të dashur, të zemrave të dashmin tonë Muhammedin a.s. Ndërhyrja me mesaj hynor për ta rikthyer edhe njëherë dignitetin dhe integritetin e qenjes njëzore, dhe kjo u arrit me pejgamberin a.s. gjatë misionit të ti 23 vjetë me shpalje, po flasim, sepse u krijuan kushte për krijimin e një mendësie, një kulture, një force të re, edhe kulturore dhe politike dhe qytetruse më vonë islami, e cila morri parasysh hallet dhe dertet e njerëzimit, duke ofruar më shumë, jo që i zgjidhi të gjitha, por më shumë ofroi barazi, më shumë ofroi dinjitet, më shumë ofroi edhe program, më shumë ofroi edhe mirëqenie ekonomike, edhe standard më të mirë, edhe u krijuan përkundër këtë tronditëve brenda historisë islame, brenda vetë historisë islame, kushte më të mira ku popuj të ndryshëm, jashtë Gadishëllit arabik, e përqafuan kulturën dhe qytetërimin islam. Sa që për një kohë të shkurt në edhime se çfarë ndodhi më vonë. Ma shumë kulturën dhe qytetërimin islam e përhapën jo arabët se sa vetë. Se sa vetë arabët, kjo është realitet. Po për shka ndodhi kjo? Ndodhi për shka këse ndërhyri ndërhyrja qëjëllore. Ne e themi kështu, sa Allahu ndërhyri me profetin Muhammedin dhe Islam, me Kur'anin famlart, me këtë filozofin dhe urtësin hinore brenda Kur'anit dhe modelit profetik të Muhammedit a.s. i cili e zbriti që ai të gjindet në vetët e njerëzve, në karakterin e njerëzve, në personalitetet e njerëzve. Dhe kur ai u gjind, filloj të ndryshoj shoqëria dhe filluan të ndryshojnë shumë rrethana tjera shoqërore historike. Jo e përmendet fanatizmi fisnor, jo e përmendet ignorancën. Dhe e dimi na se çfarë ndodhi nga Gadishin arabik në Mekë, 23 vjet me shpalje dhe pas shpaljes ajo shoqëri rrënjësisht ndryshoi atëra. Dhe për një kohë shkurt u bë pishtar
i grumbullimit të dijeve të ndryshme, duke filluar nga kultura e vjetër e hitëve, që nga kultura e antikitetit grek dhe e diturive të cilët ekzistonin në tërë botën dhe të gjitha i përkthyen në kohën e mevitëve. E pa klasifikuar literaturë, vetëm ai ishte dije. Dhe etja për dijen e frymzuar nga mësimet e Kur'anit është të bërë kulminante. Është bërë domosdoshme. Dhe arrit musliman këtë gjendje ta transferon me kërkimin e dijes. Por krejt kjo në saje të ndryshimit atyre rrethanave shoqërore, të cilët ishin shumë të pafarëshme për jetën njerëzore, dhe ndërhyrja profetike e ndryshoi këtë realitet. Ndryshoi edhe konceptin e të menduarit, apo? Konceptin e konceptit. Pa to nuk mund. Bota filloi të shikojë ndryshe. Njerëzit filluan ta shohin veten pak më ndryshe. Dhe kjo ndikoi pastaj që të krijohet edhe një mendësi tjetër, ku po thonë u krijuan kushte më të mira për jetë. U krijua dhe mirëqenje më mirë sociale. Po mbi të gjitha, u ofru një program hynor i cili ofroi më shumë barazi për njerëzit. Dhe ne kanë flasë me Islami është më i pastër. Islami është më i mirë, është vërtet që është më i pastër dhe më i mirë. Po njerëzit nuk e ofruan se është më i pastër dhe më i mirë. Po për shkak se gjetën zgjidhje brenda Islamit të problemeve të tjera. Dhe nëse ne sa të flasim në shoqëri Islami më i mirë, Islami më i mirë, Islami vetveti është më i mirë, dhe këtë nuk duhet ta themi ne. E themi apo sa themi mbi të tilla, po. Po Islami bëhet edhe më i mirë kur ofron zgjidhje problemeve të njerëzve. E kjo arrihet me kërkesën e gjetjes së profetit në vetët e tona. Atëherë çka ne kuptojmë me fjalën pasimi i sunetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ndjekja e sunetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Tani, është një pyetje shumë interesante, sintagma sunet, pasim i pejgamberit alayhi salatu vesselam. Është një, unë po them, është një, me çfarë ju folët aty për çfarë nevojë? Sa so, jo, sot bisedës son pasimi i sunetit. Do të thonë bëhet fjalë për gjithë atë pasuri dhe trashëgimi kulturore, e cila drejt për drejt lidhet me personalitetin dhe figurën e pejgamberit tonë Muhamedit alayhi salatu vesselam. Kjo nuk është suneti. Dhe pasimi i sunetit nuk është vetëm pasuri për muslimanët, por është trashëgimi kulturore për gjithë njerëzimin. Në një. E dyta, sunet do më thonë rrugë, na e dimi, traditë, nëse shkojnë në kuptimin etimologjik edhe pastaj atë terminologjik, e gjithasë që ka thonë, që ka vepru, që ka pëlqy pejgamberi alayhi salatu vesselam. Por, Kur'anin e kemi aspektin teorik. Muhammedin alayhi salam e kemi Kur'anin e gjallë në tokë. Suneti i pejgamberit e Islam është shpjegim i gjallë, praktik, funksional i Kur'anit, fjalës së Allahut në aspektin teorik i zbritur në Kur'an. Pastaj pse suneti? Suneti për shkak se suneti është Kur'ani i gjallë në tokë. Suneti është forma më e mirë të cilën e pikturojmë të urtësisë kuranore brenda jetës njerëzore. Dhe kush e ka pikturuar më së mirti edhe kush e ka funksionalizuar më së mirti? Këtë se sa Muhammedi jonë sallallahu aleyhi ve sellem. Një gjithë që se sot ka me një farë mënyrë dhe brenda muslimanve një farë loj abuzimi me termin apë e pasan sunetin, asë për pasan sunetin. Sepse në emër të pasimi të sunetit, të pejgamberit alayhi sallam, shpesh herë ne jemi edhe të një anshëm. Pse e them këtë? Për shkak se suneti pejgamberit alayhi sallam është ajo që e shofmi nga pamja jashme. Sunet i pejgamberit alayhis salam është ajo e cila është edhe pasuria e brendshme shpirtërore e veprës së pejgamberit tonë alayhis salam. Prandaj kemi sunet për nga pamja, kemi sunete të fytyrës, kemi sunete të veshjes, mirë po kemi sunete të gojës, kemi sunete të syrit, kemi sunete të dëgjuarit, kemi sunete të zemrës. Platforma sunet, pasim i sunetit, është shumë më i gjerë dhe është e rrezikshme nëse e parcializojmë vetëm të njëra pjesë e nuk kërkojmë vëmendjen t'ia kushtojmë edhe pjesës tjetër të sunetit që ka të bëjë edhe me anën shpirtërore. E të gjitha këto pastaj i japin jetë edhe gjallënim jetës së muslimanit. Sintagma sunet i pejgamberit alayhis salam përfshin anën e jashtme dhe anën e brendshme. Është një shkollë me dresë në vete me të cilën kërkon që ne një të pasojmë ato dhe të ndihmon që ta kthejmë dinjitetin njerëzor aty ku duhet. Prandaj shumë kërkohet në brenda një emisioni të s'mund të flasmi, por kërkohet shumë kujdes, vigjilencë, kur flasmi për
pasusit e sunetit. Sepse është fjala shumë e madhe, a brenda saj mundën të mbeten shumë të vërteta të pasbuluara. Të vërteta të pasbuluara të cilët i kushtojnë vetë sonetit për shkak se na bje deri te një shkallë që ta pason një anshëm sonetin. Ose ta përkufizojnë. Ose ta përkufizojnë vetëm në çështje të caktuara, duke i ahup... Siç ndodh një pjesë, Filoni e kishë sonetin, dhe me ke kishë mjekrën e ka qëllimin. Mjekrën është pjesë e sonetit për nga metalesa, nga dimi është. E kufizojnë, po. Po, e kufizojnë. Po, s'kozojnë të kufizojnë, veçta, jo. Ati është e problemi sintagma pasimi sonetit. Se sot ndinë shumë vetë për pasaju në sonetin. Për pasaju sonetin, por nuk guxojnë të bëjnë viktim e pasimit të sonetit të njanshëm. Kërkohet të jemi shumë ma universal në mënyrë që kjo trashëgëmi e cilë nuk është veç e muslimanve, po thonë, po kjo e ndimon edhe jetës njerëzore në tërsi për të zgjidhur problemet. Ju e përmendët fjalën universal. Mund t'i veçojmë disa nga vlerat universale të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, përderisa ai ka qenë i dërguar për gjithë njerëzimin dhe gjithë kohërat apo jo? Deri në ditën e gjykimit. Kë sot për shembull shoqëritë mbijetojnë në skenën publike për shkak të vlerave universale, të cilët i ndërtojnë dhe ato pastaj i shërbejnë njerëzimit në tërësi, jo vetëm atij komunitetit. Për cilën i promovon për vete. Shoqëria për shembull perëndimore sot cilëzimi përëndimor ka ofru disa vlerë universale, të sinat atyre në paqe, në tolerancë, në kështë më rratë. Mi pa, ato jenë vlerët e të gjithë njerëzimit. Islami këto vlera universale që indihmojnë zhvillimit të jetës njerëzore i ka kultivu shumë herë. Nëse i referohemi jetës e pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, do të flasmi për shembull që një vlerë që pejgamberi aleyhi salam ka dashur problemet me zgjedh përmes negociatave, ja përmes luftës. Në luftën e Bedrit, ballafaqimi i parë direkt në mes mushrikëve pa besimtarëve Mekas me muslimanët e Medinës, pejgamberi Islam e çoi Hazret Omerin për të dialoguar me Ebu Xhelin. Dëshiron të evitojmë konfliktet para se me evitu me luftë përmes negociatave. Ndodhi sa ndodhi, po e provoi, që domethënë kjo është një vlerë e negociatave. Vlera e amnistisë, që është vlerë njerëzore. Orda pejgamberit alayhis salam në shpallin na po flasni për shekullin e 7, ju lutem. Po. Ju nderuar po flasni për shekullin e 7. Rrethana xhogjërore historike kur sistemi i slavopranar dhe i robris edhe Tirivon ka ekzistuar, ka ekzistuar. Pejgamberi alayhis salam shpalli amnisti të përgjithshme me rastin e çlirimit të Mekës. E panjohur, e papar deri atëherë në histori. Dhe ne krenuam me këto. Se e bërjat, na e dim se ata, kush rënë në shpinë e Abu Sufjanit, është i sigurt. Kush rënë në shtëpinë e vet, është i sigurt. Kush rënë në qape, të tjerë që janë të gjithë të falur. Me përjashtim atë 30 vjetëve, por është një histori tjetër. Një vlerë për gjithshme zhdukja paragjikimeve dhe fanatizmit fisnor, ignorancës edhe paragjikimeve racore. Më këtohet një rast në disa kërnëkopë, veç kalim të përmendi se një rast që më ka tronditi tëri. Është kur Ebu Dhehri, një sahabe i shkëlqyer i pejgamberit alayhis salam, një ditë, ku me ditë çfarë gjendje emocionale, i thotë biri i Zezakës, kur i thotë... Zezakët Bilalit. Zezakët Bilalit, i thotë biri i Zezakët. Zezakët Bilalit e ndi vetë shumë keqë, se është fyrja për nga ana e etnisë, e racës. Edhe shkon, e ndëgjon pejgamberit alayhis salam, edhe e thirë Ebu Dhehrin. Ja, bërra, dhe thotë. Vërtet të i ke thonë, halako ke thotë të vujtë për atinë smundjive të ignorancës. Paragjikimin e racor, pejgamberi alayhis salam e konsideron ignorancë dhe padituri. Po flasme për shtë dhe pendohet thele, Ebu Dhehri, shumë për këtë, dhe shkoni kërkom falje Bilal të rrë. Bilal e rrën e lanu, më njerën, në jo që nuk e planon, por thotë në shenjë të kërkimit të faljes, i aull qafën, ndër këmbët e Bilalit, dhe të vendose, këmbën mbi fytyrën teme, edhe leta di se Ebu Dhehri ka gabu, a në të drejtë nuk konë Bilalit. Shqoni shfar kërkim falje, nuk e din historia ka ndodhë dhe një kërkes për pendim dhe kërkim falje të kësaj në tire. A ma shqoni shabon gjeqe e profetit Muhammed a.s. në jetën e njerëzve sahabëve, radiallahu anhu, Allah qofti knaqëm e të. Dhe tani e bu nuk u krekos Bilalit, radiallahu anhu, Allah qofti knaqëm. Tha ajo fëtyrë që ndonë sejde. Nuk e meritan të shkelet me këmbën, as kujtë, as me këmbën time.
Dhe më thonë ftyra e cila ndodhë, sesh dhe gjotja, pavarësisht kërkim falje, se pranon kërkim falje, ama one nuk e ndoj ato për ta pranu. Ishin këtu, jo vetë ndisa, po i përmendi si vlera universale, dhe paqja Hudejbijës, marrëvesh, është e tëra, është vlerë universale, dhe gjëra të tjera të kësaj natyre. Po flasë me gjithë një për shekullin e 7, për shkolla Muhammedit a.s. Arriti gjeqe të më dha, e për këtë pasaj u bo model i ndryshimeve shoqënore që edhe shumë popuj e fiseve të tjerë të futën brenda flamurit edhe ombrellës o kulturës dhe qytetrimit islam. Dhe të ishim dalën vetëm pak, për dhe sa po afromi tek minutat e fundit programit. Kur është fjala, thuhet se për herë të parë në histori janë vendosur edhe rregulla edhe në luftë që nuk ka qenë gjë të tillë. Gjë të tillë. Për shembull, tri ultimatum apo si shkon ajo forma që tash e gjithë bota e praktikon ato. Praktikon. Ka praktikuar pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, ajo si një vlerë universale, domethënë që ta ketë parasysh që të evitohet konflikti drejt për drejt, që të evitohet gjakderdhja dhe se të paralajmërohet para prakesht të sigurohen që mos të bëhet shkatrime në peme, në të pleqe, në grahe, në të vejes, në tjerë. Dhe të gjitha këto i ka prapasi masa preventive në mënyrë që mos vjene deri të gjakderdhja. Lufta është nevoj e domosdoshme e shoqënisë njerëzore. Dhe kur vjen, por përpjekjet e Resulullah sallallahu alejhi vesellem kanë qenë që vazhdimisht të shmanget. Vunës edhe lufës, pavarësisht se sot flitet diçka qëtë për ta. Efendi, atëherë për fund, që ka mendoni, që komentoni ajo që po veprohet shpesh herë në tash kohëve të fundit përsëri dhe janë përdorë disa ofendime, të quajmë ashtu në përmjet disa karikaturave, në emër të lirisë e shprehjes ndaj profetit tonë dhe çfarë detyrime kemi ne si besimtarë? Duhet lejuar që të tjerët të ofendojnë të dërguarin tonë. Subhanallah. Në mënyrë që ne duhet ta mbrojmë dhe duhet të reagojmë me shumë mençuri dhe kujdes që mos të bëhemi viktime atyre provokimeve, pastaj për të shërbyer gjendjeve të caktuara, të cilët edhe kanë për qëllim për të arritur e për të na u kthyer neve duke na shpallur si të dhunshëm asen. Por duhet të gjejmë të gjitha mjetet e komunikimit përmes dijes tonë, përmes kërkesës për ta njohur në thelb, kush është profeti a.s. dhe këti kundërvijimi këtyre tendenceve për ofendimin edhe firën që ja bojnë veçanërisht profetit tonë Muhammedit a.s. me ato karikaturat e ju e dini për shumë se në vitin 2005 gazeta Gjillën Posten, atëherë që të e nxerra se kënë një ka marru emrin Kurt Vistegarte, kështë e emrin ajë që i bori për herë parë, pastaj që ndodheja tragedia me Charlie Hebdo dhe kokëforësia e revistës Charlie Hebdo që edhe më vonë mi përsërit me rasin e 5 vjetorit e asen gjarë, asen që vazhdimisht sot e këna vazhdimësin e këtyre me djegjin, kërkesin për djegjin e Kur'anëve në përvendet të ndryshme, gjithnjë në emër të promovimit të mendimit të lirë dhe të shprejes e lirë. Po unë kam një mendim se burimi është dikun tjetër. E majta ekstreme në Evropë, dhe gjithkon nacionale, ekstreme, e cila kryesisht është ateiste, e frimzume edhe e edukume në frimën ateiste. Shpesh herë militantizmin e vetë ateist, për ta shprehë ndaj religionit, shpesh herë e mbulon me të drejtën për lirinë e mendimit edhe lirinë e shprehjes. Dhe kështu ka qenë ateizmin e tyre për ta vendosë përballë besimit. Në këtë rast, për shkak të sentimentit që kanë muslimant ndaj figurës e pejgamberit alayhis salam dhe reagimit të cilët muslimanët nuk e durojnë një gjë të tillë, reagimi është i madh, e përdor në luftën e tyre kundër religionit, e majta ekstreme. Po them edhe një herë atë militantizmin ateist. Do të thotë shfrytëzohet ajo ndjenja e besimtarëve musliman që janë më anti-religion, me idetë e vetë ateiste për të shfarë luftën kundër teizmit, besimit e përdor figurën e profetit për shkak të sentimentit edhe për shkak të ndjeshmërisë që ka figura e profetit. Por ndryshe ofendimet të kësaj natyre fare, unë mendoj se prapa këtyre ekzistojnë agjenda në emër të shprejës së lirë dhe mendimin të lirë. Dhe kapën për figurën e profetit. Mi po ne jemi shumë të kujdesshëm dhe në vend të reagimeve histerike dhe të pakontrolluara, duhet ta kërkojmë anën tjetër të medaljes. Neve t'u afrojmë ma shumë dashuri dhe respekt, t'u trajtojmë
figurën e profetit alayhis salam në aspektin shumë dimensional, të cilën sapo u mundum pak ta përkufizojmë në këtë bisedën tonë. Dhe besoni se sa sulmet më të mëdha, çaj interesimi më i madh për pejgamberin. Për pejgamberin alayhis salam, për fen islame. Për fen islame dhe në fund edhe pranimi i njerëzve mas njohjes shifët se interesimi për figurën e profetit Muhammed alayhis salam ka qenë shumë më i madh. Faleminderit shumë, faleminderit për gjitha këto kontribute. Faleminderit shumë për ftesën, inshallah kemi thonë diçka. Inshallah. Fjalët që dalin nga zemra shkojnë në zemër dhe në mendjen e njerëzve, inshallah Zoti ju shpërblet nga mirat e tij. Lutemi që të takojmë sërish në këtë takime të mira. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Atëherë edhe një herë faleminderit. Faleminderit të nderuar teleshikues për vëmendjen tuaj dhe lutim Allahun të keni agjërim të planuar dhe vepra të mira të planuara. E derisa takomi në takimin e radhës, ju lëm në kujdesin dhe mbrojtjen e Allahut fuqiplot.